Gjutur Cosmetics për herë të parë ndodhet në Panair në Kosovë, këtë herë falë Beauty Fair Kosova që realizohet për herë të parë, na u dha mundësia me qenë prezent, edhe ishte kënaqësi për neve me u taku direkt me konsumatorët tonë, me i prezantu produktet tona, me i pa edhe ato live, me qenë se deri tani po funksionojnë vetëm online si biznes. Edhe po, mundësi mu pa edhe me kolegë tjerë këtu parë edhe po kalojmë shumë shumë mirë. Produktet tona kryesisht janë private label, do me thënë të brandit tonë si Flutur, edhe momentalisht kemi dy linja të produkteve, janë qerpik të llojeve të ndryshme kemi, të cilat janë të punuara me materiale premium, edhe nga ana tjetër kemi edhe press on nails. Në fakt janë produkte të dizajnuara për persona të cilët nuk duan të shpenzojnë shumë kohë nëpër sallone, po që mundën me e shfrytzu këtë si mënyrë edhe variacion me i apliku vetë në shtëpi, me kursejnë kohë, po nga ana tjetër edhe të kursejnë tolla, si një mundësi e dytë e mirëmbajtjes temi qoftë të për thojt apo edhe qerpik. Kemi dhënë edhe mundësi shumë të tjera që ato të mund të përfitojnë produkte falas, duke na bo tag në story, apo edhe duke ardhur me partnerët e tyre përmes lojrave të ndryshme, kështu që kanë pas mundësi të ndryshme se si të përfitojnë produkte, ndoshta edhe klientët e parë për herë të parë me pas mundësi me i provu.